Jam shumë i lumtun që jam këtu me ju, që kena punu të tanë bashkë me projekte në këtë teatr, edhe jam shumë i lumtun që do t'i vazhdojmë të tanë bashkë. Gjithmonë kena bashkënda dëshirat për teatrin, vizionet që ne kena, gjana që kishim ba ndryshe, edhe jam shumë i lumtun që të tanë bashkë ato vizione, ato dëshira me i vu në zbatim në këtë teatr që është si tempull për ne, që ne ma shumë kalojmë kohë këtu se sa në shtëpinë tonë, domethënë. Atë që unë di, atë që ne dim të tanë bashkë, do përpiqena që me ndërtu një teatr shumë më të mirë në tana dimensionit, në dimensionin e rritjes së premierave, në dimensionin e krijimit të gjanave të reja, në dimensionin e binjakëzimit me teatrot e tjera, me pru regjisor të mirë shqiptar edhe ndërkombëtar. Në tana dimensionet të tanë bashkë do të bëjmë më të mirën që është për këtë teatr. Unë ju du shumë fort secilit edhe besoj se do bëjmë një punë të mirë të tanë bashkë.